Dëgjoj shpjegimet që i japin posaçërisht njohësit e Islamit për të mirat edhe dobitë e agjerimit. Në këtë mënyrë ai do të forcohet shpirtërisht për ta marrë vendimin edhe guximin e madh që ta agjerojë. Koha prap ecën pa kthim. Edhe mysafirit të bekuar i vjen fundi dhe jo të gjithë i gëzohen fundit të tij. Do t'i gëzohen vetëm ata që janë gëzuar ardhjes së tij, ata që me padurim e kanë pritur, ata që e kanë ditur vlerën e tij dhe kanë ofruar adhurimet, sinqeritetin dhe durimin në tregun e hapur me krijuesin e gjithësisë. Kur në pyetje sistemi i qarkullimit të gjakut dhe i zemrës, ullet vëllimi minutor i zemrës, do thotë rrahurat e zemrës janë më ritmike, më të qeta, sepse sasia e lëngjeve që futet në organizëm është më e vogël. Pastaj, në rrafshin e sistemit të metabolizmit, mëlçia është në një gjendje të një relaksimi dhe funksionet e saj detoksikuese ose eliminimit të helmeve zhvillohen në mënyrë më normale, sepse organizmi nuk është i bingarkuar me sasi të reja të ushqimit pa ndërprerje. Gjatë kësaj periudhe të agjerimit, gjatë muajit të Ramazanit, proceset e autodigestimit në një farë mënyrë, të vettretjes së substancave në organizmin e njerit vjen më të theksuara, sepse për shkak të mosmarrjes së ushqimit, niveli i sheqerit në gjak bjen, prandaj organizmi është i detyruar që të fillojë të trajtojë mbyrnat e tij në indet yndyrore. Në këto inde gjatë tërë vitit deponohen substanca toksike, substanca helmuese dhe me agjerim të rregullt çdo ditë mundsohet që me një autoliz, do të thotë me një shkrirje të ngadalshme bashkë me eliminimin e yndyrnave të tepërta dhe me këtë problemi të mbipeshës, e cili është një problem i njeriut bashkëkohor sot, njëkohësisht arrihet edhe detoksikimi, pra largimi i helmeve të deponuara në inde yndyrore gjatë tërë vitit. Kur i shohim fëmijët e vegjël, të cilët juridikisht nuk e kanë obligim të agjerojnë, për shembull 10 vjeçar, 11, 12, ata të cilët nuk e kanë arritur moshën e pjekurisë fizike, nuk e kanë agjerimin obligim, megjithatë agjerojnë. Une do të turprohesha si njeri i rritur, i shëndosh, po të mos agjeroja. Andaj duhet të përdoren mënyrat edhe metodat stimuluese në mënyrë që njeriu vërtet të mos hamende, të mos bie prej edhe viktime hamendjeve të këtilla, për arsye se koha kalon, agjerove apo nuk agjerove, mbrëmja ka me ardhur, iftari ka me ardhur. Ndoshta një familje janë disa antar që agjerojnë, disa që nuk agjerojnë. Mbrëmja vjen për të gjithë. Përkundrazi ai që ka agjeruar ndjen veten më mirë. Nuk duhet me i brengos prindrit musliman pse fëmijët e tyre pa agjerojnë, sepse arrin ankesa në adresë të fëmijëve. Shumë prind thotë fëmiu është më i dopt, fëmiu është i ligësht dhe Ramazani vetë se po ja kërcon shëndetin. Përkundrazi, Ramazani vetëm sa e forcon shëndetin. Erster Ramadan war ziemlich schwer für mich. Aber zweiter Ramadan, da habe ich mich dran gewöhnt, weil ich hatte Erfahrung vom ersten Ramadan und es ist schon ein gutes Gefühl im Ramadan, weil man erinnert sich wieder mehr an den Islam und die Religion. Subhanallah, sheh njeriu e vren këto çdo njeri prej nesh, prej besimtarëve, se në muajin Ramazan edhe çaj njeriu që ka qenë alkoolist dhe ky tjetri që ka qenë i korruptuar edhe tjetri në për kafene, diskoteka, krejt kanë ndryshuar diçka edhe në sjelljet e tina. Pse? Sepse pejgamberi alayhis salatu wasalam për këtë muaj ka thonë awwaluha rahme. Fillimi 10 ditë e para të muajit janë rahmet. Dhe kur të lëshon mëshira Allahu tek njerëzia, ata udhëzohen përmes kësaj mëshire, përmes këtij nuri. 10 ditë e mesme janë falje, fal Allahu dhul xhelal, shumë njerëz ju fal mëkatet e tyre. Etqum minan niran, thotë edhe 10 ditë e fundit liron Allahu dhul xhelal shumë njerëz prej zjarrit të xhehenemit. Shumë prej dietarëve kanë komentuar këtë fjalën e fundit që e tham, etqun minan niran, lirim nga zjarri i xhehenemit, mund të theme edhe lirim nga mëkatet në këtë botë. Lirim njeriu sikur ka qenë i robruar me alkool, sikur ka qenë i robruar me prostitucion, me hajnie ku ta diun me dorvrasje, Allahu dhul xhelal e ka liruar njeriu nga këto tekshijat me muajin Ramazan dhe me mëshirën që e ka ky muaj Ramazan. Përderisa jemi në gjendje si musliman, si besimtar, jemi në gjendje që për hir të Allahut, për hir se Allahu e kërkon prej neve një gjatë tillë dhe na urdhëron, me i lënë gjëra të cilat janë të domosdoshme për jetën tonë.
ushqimi, pijet, e kështu me radhë. Ato janë të domosdoshme dhe pa to nuk mund të jetojmë. Mirë po për hir të Allahut gjatë ditës së agjerimit ne ato i lajm, i braktisim dhe hekim dorë prej tyre. Prej kësaj duhet të mësojmë edhe duhet të fitojmë fuqi edhe gatishmëri që ato gjëra të cilat i kemi të ndaluara, të cilat jo vetëm që nuk i kemi të nevojshme, por mund të jenë të dëmshme për neve, atëherë për hir të Allahut ato t'i braktisim, t'i flakim nga jeta jonë edhe t'jekim dorë prej tyne, do të thotë me ma gatishmëri dhe me ma përparësi. Shumë i frikohen këtij muajit Ramazan, nuk muj me lanë dohanin, ndoshta nëse e la dohanin do të jem shumë arrogant në familje, do të shndrohena në një bishë të egër në familje, do të bëj rregullime, po jo. Mbështet ju Zotit, mos u friko, thuj se Allahu Dhul Gjelal ka me ndihmua, provohen ditën e parë, ka me tarë shumë let, e dytën s'keme një fare, edhe keme u pendun në tretën, hiq ma largë, keme thonë shumë pej Ramazanëve me kanë kalu, se pas ka qenë një kënaqësi e madhe agjerimi mujtë Ramazan. Ata djetarë që ka thonë se nuk e kompenzon, a ditë që ka prish qëllimisht, mirë po kërkon falet të Allahu që t'ja falë për a ditë, ka thonë arsyeja e kësaj është se nuk ka mundësi që të arri vlerën e një ditë të Ramazanit, po që se agjeron edhe tër vitin tjetër pasaj pas Ramazanit. Njeriu mund të jetë i pasur edhe mund të mos ketë nevojë asnjëherë të ballafaqohet me skamje, me varfëri, me uri, me etje, me kështu me radhë. Por derisa agjeron, ai gjithsesi e ndjen urinë edhe e ndjen etjen. Në këtë rast ai është në gjendje që praktikisht ta përjetojë se çka është të mos ketë. Edhe çka është të mos haj apo të mos pi, edhe në mënyrë automatike ai do t'ia besojë atij të varfrit i cili ndoshta edhe më shpesh sesa gjatë Ramazanit është në gjendje që të ballafaqohet me uri edhe me etje. Dhe kjo padyshim se një ndjenjë e tillë muslimanin e bën akoma më solidar, e bën akoma më të gatshëm që t'i shtrijë dorën e ndihmës atij tjetrit i cili ka nevojë për te, por ky mund të mos jetë i vetëdijshëm se dikush ka nevojë për ndihmën e tij. Drejtorët e organizatave të ndryshme, qofshin ato private apo shoqërore, e kanë një obligim që të lehtësojnë orarin e punës punëtorëve të tyre gjatë muajit të Ramazanit, qoftë edhe me kompenzim, dhe nuk është e vërtetë se do të humbin, përkundrazi ata do të fitojnë. Dhe nuk kemi për qëllim që njerëzit tash të mos punojnë në Ramazan. Qëllimi është që të punojnë, mirë po ta kenë orarin më të lehtë. Dhe pastaj është një shpërblim që është në kas apo është shpërblim ekskluziv të cilën e jep vetëm Allahu xhaleshanuhu në këtë botë dhe në botën tjetër. Agjeruesi i ka dy gëzime, dy herë përjeton lumturinë edhe gëzimin për agjerimin që e ka bë. E përjeton herën e parë kur të bën iftar. Do thonë mbrëmje, secili prej neve gëzohet, jo pse erdhi koha të ham pas një kohe që s'kemi mundur të ham, mirë po erdhi koha të ham pasi që e plotësuam një urdhër të Allahut, e kryetëm me faqe të bardha ashtu si duhet. Kënaqësia e dytë e agjeruesit të cilin e ka paralajmëruar apo e ka premtuar i dërguari i Allahut është padyshim takimi me Zotin e tij. Në të vërtetë ajo është dita e gjykimit, kur njerëzit do të dalin para Allahut Azza wa Jall, do të ekspozohen me veprat e tyre, edhe normal ata do të përjetojnë një llogari, një marrjen pyetje, një kështu me radhë ku agjeruesi gjithsesi do t'i gëzohet agjerimit të vet për arsye se shpërblimi është shumë i madh, ndërsa ai që nuk ka agjeruar ai padyshim se do të mbetet duar thatë, do të mbetet i pashpërblyer. Në anën tjetër me përgjithësi ndoshta do të ndëshkohet e kështu me radhë, dhe padyshim se çdo njeri që e privon veten e vet për një fitimi, për një kënaqësie, ai njëkohësisht është edhe në vuajtje. أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة Është një natë, mund të themi se është e vetmja e vitit të cilin Allahu gjithashtu e ka përshkruar me fjalë. Edhe është e vetmja për cilën Allahu ka thënë se është natë e bekuar edhe natë e madhe, natë me vlerë të veçantë. Një kaptin komplet e Kuranit ka zbrit për vlerën e kësaj nate, në të cilën Allahu thot inna anzalnahu fi lejletil qadr, vërtet ne e kemi zbritur atë, është fjala për Kuranin në natën e Kadrit. Kjo natë arabisht quhet nata e Kadrit. Mi për shqip Kadr nuk ka fjalë shqip Kadr. Andaj pse ka marrë emrin Kadr? Kadr arabisht do të thotë pozitë, do të thotë vend, do të thotë privilegj. Nata e privilegjit, nata e pozitës së lartë, nata e vendit të lartë. Pse ka marrë këtë emër kështu? Dietarët kur e kanë komentuar këtë emërtim të kësaj nate, kanë thonë se një ndër shkaqet kryesore që kjo natë është quajtur nata me pozitë, nata me vlerë, është për shkak se te ka zbrit libri me vlerë, Kurani. Allahu Dhul Gjelal edhe brenda për brenda këtij muaji në e bani një natë të madhe, ashtu kur njerëzit u mërziten, ndoshta edhe pejgamberi alayhi salatu wasalam u mërzit dhe tha, o i madhi Zot Dhul Gjelal, pejgamber dhe vllaznit e mi kanë jetuar me vite të tëra. Nuhi alayhi salatu wasalam 900